Hemos por un del superafio. Ma fuori marcia. Qua. Posso con qua. Ti giuro, non ti giuro. Pada kënaqësi të presë komisionerën për punët e brendshme të Bashkimit Evropian. Në një kohë sfida është të jashtëzakonshme për Bashkimin Evropian dhe për Shqipërinë. E njoha atë me planin tonë për luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, që janë dy pengesat kryesore se pse Shqipëria ka ngecur në vend numëro sa i përket antarësimit dhe procesit të hapjes së negociatave. Në veçantia njoha me planin tonë antimafia dhe vullnetin politik për ta zbatuar atë pas zgjedhjeve të 25 prillit. Me komisionerin për punën e brendshme të Bashkimit Evropian, kam bashkëpunuar ngushtësisht kur hoqëm vizat për qytetarët shqiptarë. Dhe kujtuam se si bashkëpunimi atëhershëm, pra kushtet që quan të reformat dhe reformat që quan të të mirat që gëzojnë sot shqiptarët, pasaportat biometrike, kartat e identitetit, digitalizimi i sistemit kufitar, solën diçka të pa imagjinueshme para 11 vjetësh, që shqiptarët lëvizin pa viza në Bashkimin Evropian. Tani, është detyra e qeverisë që do të dalë pas 25 prillit dhe vullneti im politik që ta drejtoj atë qeveri drejt përmbushjes së kushteve për të hapur negociatat në mënyrë që Shqipëria dhe Shqiptarët të përfitojnë të tjera të mira materiale dhe jo materiale që do të vinë nga procesi integrimit evropian të vendit. Angazhimi për t'i përmbushur këto kushte do të sjellë një përmirësim real në jetën e Shqiptarëve. Do të sjellë një përmirësim real në kuptimin e financimeve që do të përfitojnë fermerët shqiptarë, biznesi vogël dhe i mesëm, në kuptimin e financimeve që do të përfitoj rinia shqiptare, universitetet, në kuptimin e klimës biznesit që do të përmirsohet dhe besimit që do të kenë investitorët europianë, që t'i hapin këto vende pune këtu në Shqipëri, me paga dinjitoze, të niveleve të larta, do të thoja sot pothuajse jo ekzistuese në Shqipëri. Dhe kjo në vetvete, çfarë do të krijonte? Premisat që ne të ndalim plagën e emigracionit masiv dhe rinia shqiptare të gëzoj edhe atë që kemi arritur para 10 vjetësh, lëvizin e lirë në Europë, por edhe mundësin që të punësohet me paga dinjitose në vendin e vetë. Standard jetese, mirëqenje, punësim për rinin shqiptare dhe lëvizin e Europë të ketë në funksion të lirisë lëvizjes, të dinjitetit, të vizitave të afërmit tanë, të kënaqësisë për të lëvizur si qytetar të lirë të kontinentit dhe jo si një arratisje nga koka këmbët prej një realiteti si që është ky sotmi. Në këtë kuadër mora edhe angazhimin e komisionerës për punëve të brendshme për të vazhduar, për të ndihmuar Shqipërinë, ku pa diskutim ajo që do të bëjë ndryshimin është vullneti politik. 25 prilli do jetë dita ku shqiptarët do të kenë një vullnet të ri politik, me votën e tyre do të zgjedhin një vullnet të ri politik, jo atë që i kanë mbajtur 8 vjet në vend numëro, por vullnetin politik timin dhe të Partisë Demokratike dhe të koalicionit tonë, që para 10 vjet është bëmë të mundur heqin e vizave, para 10 vjet është bëmë të mundur futin e vendit në NATO, dhe do të bëmë të mundur të gjithë bashku që shqiptarët të gëzojnë benefitet e procesit të antarësimit në BE, ashtu se që gëzojnë edhe qytetarët e tjerë të rajonit. Dhe Basha, pak në 7 vitet e fundit, si pas dënave të mëmëruara nga presidenca dhe instat, janë të pak të në vit 3.800 shqiptarë cilë për nëvën pasaportën në vëndit tonë për një pasaport europiane. Ndërko që mbi 260.000 apo 200.000 shqiptarë të tjerë kanë përfituar një pasaport europiane pa e shqiptarë nga jo e vëndit tonë. Si me ndoni se mund të ndalet
ky eksod në thonjësa në që se mund të qënë të tjilë. Në cilë është plani juaj dhe shtimi i kërkesave nga bashkimi Europian, qëfar garancije ka Partia Demokratike për zbatim? Kërkesat janë shtuar sepse Edi Rama ka dështuar të plotësoj kushtet minimale. Shqipëria ka ngecur sepse Edi Rama ka dështuar në çdo rrafsh. Shqipëria akoma gëzon frytet e heqjes së vizave sepse unë si ministri i Brendshëm dhe si pjesë e qeverisë atëherë bëm të mundur plotësimin e këtyre kushteve. Cila është garancia? Vota e shqiptarëve me 25 prill për ndryshim është garancia që këto kushte do të plotësohen dhe që shqiptarët do të përfitojnë. Mbështetje financiare, mbështetje politike që do të mundësoj që këtu në vendin tonë të hapen vende pune me paga dinjitoze, që nuk do t'i detyrojnë bija, debit e shqiptarve të kërkojnë rrugën e mërgimit si rruga e vetme për arsimim apo për mirëqenje. Ne kemi një plan ekonomik i cili do të fuqizoj investimet. Ne kemi një plan për arsimin që do të bëjtë mundur trajnimin profesional të rinisë shqiptare, po të gjitha këto do t'je një suksesi plot vetëm me zbatimin të planit tonë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit, sepse janë korrupsioni qeveritar i lidhur me krimin organizuar që ju ka vjedhur shqiptarve 8 vite kohë, miliarda euro dhe ju ka mbyllur dyert e Europës. Duke dhënë fund këtyre dështimeve dhe njeriu që solli këto dështime, ky është investimi i shqiptarve për veten e tyre, për familjet e tyre dhe përmes këtij investimi do të fitojë jo thjesht Partia Demokratike. Me 25 prill, po do të fitojnë shqiptare, do të fitojnë Shqipëria, do të fitojnë rinia shqiptare. Do të fitojnë Europën, do të fitojnë punësimin, do të fitojnë dinjitetin. Pa diskutim që emigracioni ka qenë dhe mbetet një realitet 30 vjeçar në Shqipëri. Por unë kam bindjen e thellë se me një klim biznesi që do të hapë vendet reja pune, me përmirësimin cilësor të arsimimit shqiptar për rinin shqiptare që do të thotë vende pune të kualifikuara, me një sektor privat i cili ofron paga shumë më dinjitoze dhe më të larta, siç po ndodh me disa nga vendet e rajonit, të rinë shqiptar do të kenë të gjitha kushtet dhe motivimin dhe mundësitë për të qëndruar këtu, për të jetuar këtu, për të gëzuar këtu bashkë dhe afër familjeve të tyre, afër shoqërisë të tyre, afër komunitetit të tyre, një realitet të ri ekonomik që sjell punësim, sjell mirëqenie, sjell dinjitet. Faleminderit ju.